Preka këmbën, preka këmbën. Bravo. Qëndro vigjilent, qëndro vigjilent. Për njohjen tonë, gëzuar. Gëzuar. Po ne nuk jemi njohur akoma. Nuk të kuptova? Më ka thënë vëllai që nuk njihem kollaj me gocat. A, okej, ça pune ban, me ça merresh? Për mu punon vëllai. Po më fal, ça moshe ke? Nxi pasaportën, nxi pasaportën. Shiko. Pasaporta? Po. Edhe i qind, po s'dishe me ma thanë pa lexu? Po kështu më tha vllai. Nuk të kuptova? Ë, gëzuar. Bravo. Bëj çik si i bukur, bëj çik si i bukur. Futu në lojë, futu në lojë. Ja, ky është vllai. Ça bëre? Fol pak se s'po. Si e? Më fal ti je vllai? Po. Livja gëzohem. Paska një familjarisht kështu, e? Po pse më nxore mua në skenë? Si e? Po ti ça patë më bëri Më fal, ça i ke ba flokëve? Ja, ky. Po si ky ky ka në rregull? Jo, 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 ai në rregull i ka, po ça më kanë gjetë mua në mëngjes. Do dilte në takim me ty ky. Po, ja ku jemi. E, i dushin rroba, u futa unë ta çel aty. Dhe ça ndodhi apo? Si kalova? Përshëndetje, si Rri, mos u. Ndihmoj. Më sa është? 55. 55. Po aq është. Fare ulje. Më vjen keq, por jo. Edhe i thash, s'po mi ulte kjo mua. Thash, pse s'mi ulmi? S'ti ulta, për çfarë me si ulta? Ajo është 170 dhe më vjen keq, por nuk ka ulje. Ça flet ore? Për fat keq jo. Se bën dot e? Jo. Ka gjëra në jetë që edhe nuk bëhen. Është njësoj si të mund tani shko qethu si gjel. E bën dot? Po prap s'po kuptoj ça ka lidhje me flokët dhe me rrobat. Po, Se rrobat i vesh, flokët s'i paske ma. Po do dalun aty, do dalun aty. I thash unë asaj, me ma lënë 100.000 lekë? Ta jap falas nëse e bën. Po qa hua? Po ti, a, prit tash, që se ti i qathe u bane si gjel, i ki marrë falas. Po ça falas e? Mbaroi bateria. Mos më thuj që mbaroi bateria. Mos i qira. Ça ndodhi, s'nuk t'i uli? Fare. Mirë që pagova atletet. I pagova 300.000 lekë. Po ato ishin ma lirë, more. Po ishin, i pagova. Po ça po, Po i pagova. Po i pagova unë. Ë. Ky vllai jot baka shumë sakrifica për ty. Unë bëj namin, e. Për vllajin tim. S'i marr dot atletet? Jo, më vjen keq, nuk i merr dot. Sa është pagesa? 170 lutem. Po 170 me do t'jap. Aq më jep. Po 200 me do t'jap. Faleminderit. Po ç'më plasi mua më? Shumë faleminderit, uh, mirëpresim. Po ju lumt më bytha. A, po tani me kë dalun, me ty apo me vllajin se Me vllai, kemi vllajin tjetër. Ja, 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 faleminderit shumë, është Tamam, është të mush, lëshon. a mush autobusi. Boll boll vllai ka keni.